Këtu jemi te kthesa e Rinasit. Do bëjmë një fact check bashkë tani, për ta kuptu që kur them unë mbeturina nuk du të ofendohet njeri, se për të tillë ju merr Edi Rama. Jo unë, po unë ju them, pranaj ju them se ju merr Edi Rama për të tillë, pranaj ju them ashtu. Tani Edi Rama ka publiku një foto në Facebook sot. Kantieri punimeve Tiranë Durrës, ku është kryer 86% e punimeve, thot. Pra, kantier ndërtimi ka nga kthesa e Rinasit deri te Casa Italia. Jo, as te sheshi Shqiponja, jo, deri ke Casa Italia. E gjitha kjo distanca e rrugës është vetëm 8 kilometra. Gjitha autostrada Tiranë Durrës është 38 kilometra. Ai thot që ka maru 86%. Pra, mashtron hapur dhe i merr njerëzit për budallënj. Ja shifeni vet pra, shifeni postimin e Ramës, shifeni videon, kush ka kalu këtu e ka pa, edhe hajde në pastaj më bëni gam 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 të kjo faqja i. Këtu jemi te kthesa e Rinasit. Do bëjmë një fact check bashkë tani, për ta kuptu që kur them unë mbeturina nuk du të ofendohet njeri, se për të tillë ju merr Edi Rama. Jo unë, po unë ju them, pranaj ju them se ju merr Edi Rama për të tillë, pranaj ju them ashtu. Tani Edi Rama ka publiku një foto në Facebook sot. Kantieri punimeve Tiranë Durrës, ku është kryer 86% e punimeve, thot. Pra, kantier ndërtimi ka nga kthesa e Rinasit deri te Casa Italia. Jo, as te sheshi Shqiponja, jo, deri ke Casa Italia. E gjitha kjo distanca e rrugës është vetëm 8 kilometra. Gjitha autostrada Tiranë Durrës është 38 kilometra. Ai thot që ka maru 86%. Pra, mashtron hapur dhe i merr njerëzit për budallënj. Ja shifeni vet pra, shifeni postimin e Ramës, shifeni videon, kush ka kalu këtu e ka pa, edhe hajde në pastaj më bëni gam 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 të kjo faqja ime.